janë 25 vota pro, 65 vota abstenim dhe 9 kundër. Projekt vendimi nuk miratohet. Mandati Olta Gjaçkës nuk do të dërgohet për verifikim. Për vendimin e gjykatës kushtetuese, 65 ligjvënës socialist abstenuan, 9 votuan kundër dhe 25 deputet opozitës votuan pro. Për çështjet e tilla, Partia Socialiste do të kërkoj opinionin e Venecias. Pasi nuk arriti shumicën e kërkuar nga ligji, që nesër, si kryetare e kuvendit, do t'i drejtohem Komisionit Venecias për të marrë një mendim të specializuar mbi standardet e zbatueshme në vendimarrjet e pushtetit legislativ. Për votat e deputetëve kundër ishin Jurgis Qyrbja, Damian Gjiknuri, Anduel Tahiraj, Paulin Stërkaj, Petro Koçi, Klodiana Spahiu, Shkëlqim Bullari dhe Bujar Çela. Por ndonë se vendimi u miratua, opozita vendosi të kundërshtonte. Qetësohem. Prej dy vitesh, opozita kërkon heqjen e mandatit të deputetes socialiste, Olta Gjaçka.